Melinda Ademi shpërthen ndaj Dafina Zeqirit. Këngëtarja e famshme shqiptare nga Kosova, Dafina Zeqiri, këtë ditë ka qenë një nga emrat më të përmendur në media si dhe në rrjetet sociale. Kjo gjë ndodhi për arsye të një zënke virtuale me partnerin e reperit Ledri Vula, Sara Hoxhën. Pasi disa vite më parë Dafina ka qenë e lidhur me Ledri. Pas një interviste që Sara dha për Top Channel, duket se Dafinës nuk i ka pëlqyer që ajo ka folur për të. Dhe është përgjigjur duke bërë disa postime me anë të cilave ka hedhur edhe kunja kundrejt Sarës. Në një postim që bëri së fundmi, ajo shkruante: "Ndihem ekstremisht krenare dhe lumtur kur më tregojnë organizatorët që kam një përqindje shumë të madhe të femrave sesa të meshkujve që më vijnë në koncertet e mia. Femra duke mbështetur dhe duke dashur femra të tjera është një superfuqi." Por për këtë postim pati një reagim edhe nga këngëtarja e mirënjohur Melinda Ademi. Në po të njëjtin rrjet social, ajo shkruante: "Ti vetëm feministe nuk je. Ky shkrim u mendua të jetë pikërisht për Dafinën, donë se ka një shoqëri të mirë me njëra tjetrën dhe ndjekin njëra tjetrën në rrjetet sociale."